بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، تدرو غزر الله سبحانه وتعالى فلندرم صلوات السلامة تدرغم بمحمد صلى الله عليه وسلم بفاميلين التي بشوكت التي بجفتة تسيلة ديكن dhe trasojnë rrugën e Muhammed Mustafas dheri në ditën e gjikimit. Ju nuk harroni të thoni kur përmendet emni Muhammedit sallallahu aleyhi ve sellem. Mas pak ti që mund të thush është sallallahu aleyhi ve sellem, sepse pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem ka thënë: men salla aleyhi salatën sallallahu aleyhi biha ashra, kush dërgon një herë salavat mbi mu, Allahu dërgon 10 herë salavat mbi te, pra Allahu dërgon mëshirë për atë njeriu i cili çon salavat mbi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Sot do të flasim për diçka e cila është një prej mrekullive të mëdha çka i ka ndodhur Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, diçka çka e veçoi Allahu subhanahu wa taala këtë pejgamber prej pejgamberëve të tjerë, dhe ajo është udhëtimi i pejgamberit sallallahu alajhi wasallam në Isra dhe në Miraç, si dhe mësimet që kanë nxirren prej Isras dhe prej Miraçit. Të shohim se çka do të thosë Isra dhe çka do të thosë Miraçi. Në qëfë se shofim kuptimin e Isras në aspektin gjysor, do të those udhëtimi natë. Në qëfë se shifët në atë aspekt që ka kuptohet në shëriar për qëka në shqëllimin, është udhëtimi i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam prej në Mesjidul Haram, Mekke, në Mesjidul Aqsa, Jerusalem të Palestinës. Për këtë mrekulli të madhe, për këtë mucize të madhe, aludon ajeti kuranor bile bile edhe komplet surja e Kuranit e ka emrin Suratul Isra. Në këtë surë flitet për ndodhin e Isras. Andaj fillon Allah s.w.t. në fillim të kësaj surës edhe thotë Allah dhe سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله. إلرت مذروار إبتا ميتا أشت الله سبحانه وتعالى إتيلي روبين تي نني بيست ناتس إتشوي برينا مكة مسجد الحرام ديرينا قدس إتيلي أشنا فلسطين أبا Jerusalem. Kjo është mrekulli e cila i ndodhi Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Ajo që është e rëndësishme, ajo cila është e rëndësishme të ceket në këtë kontekst, është se pse valli i ndodhi Muhammedit sallallahu alaihi wasallam Isra'a dhe Miraç. Edhe diçka tjetër nuk treguam. Pas kësaj vjen, pas Isras,
më i rrallë që i vjen shkallë në gjuhën arabe, ndërsa në terminologjinë islamë është për qëllim ngjitja e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam prej në Kuds, Kudsi Sherif, cila është në Jerusalem, dhe ngjitja e tij në qiell. Pra, shkurja e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam në qiell llogaritet si miraç. Duhet ta dim të gjithë se islami, kush i rinë mas, e ka plinë sprovat. Gjithë herë kërë e kje besimin e fort, sprovat shtohën të këti. Gjithë herë kërë bje besimi, më pak sprovosh. Andet, më skytoj diku se sprovat e në diçka e keqe. Kërë sprovon, Allah s'më në talet, a disa është mirë. Andet, gjithë kush që ka hinë në islam, ka sprova. Si të mos ata të cilët konvertohen, çdo herë në përgjithësi kanë problem me rrethin. Kjo sepse Islami është fe e haku të realitetit. Shumë ka edhe këtu të ne, për shembull, Maqedonë të cilët dëshirojnë të pranojnë Islamin, mirë po i frigohen rrethit, apo si që është e mentaliteti, mendej se për të konë musliman, ndoshta kuptojnë atë aspekt se do t'jesh shqiptar. E lidhin me nacionalizëm. Islami s'ka lidhje me nacionalizmin. Andaj, rrugën të cilën e kishtë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ishte përplot me sprova. Në gjatë rrugës thirjes davetit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam i dulën shumë pengesa dhe shumë sprova Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Qish në fillim, kur filloj, dhe më thamë, fillon ta përgjënjështërin Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Ai që ka i dulë kra, ishte mingja i ti Ebu Talibi, edhe pse nuk ishte musliman, me po i dulë kra Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Dhe tre vjetë, edhe pse ishte mushrik, tre vjetë ndejti gjatë një bojkoti që ka e bon pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, tre vjetë ka ndejt me pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dhe cilët vite nuk kanë pas që ka të hanë dhe që ka të pinë. Pas kësaj, kohë që ka thirë për nga mërës e sëlem në Mekke një kohë të gjatë, vdes mingja i ti Ebu Talibit të cilin e kishte krah. Dhe fjallë ka pas çdo herë për nga mërës e sëlem, dërisa ka qenë gjallë Ebu Talibit, mirë po të sulmohet fizikisht, apo të sulmohet dhe njëherë edhe shpirtërisht shumë rëndë, nuk i ka ndodhë për posë se pas vdekjes e mingjës e ti, pra Ebu Talibit. Edhe diçka tjetër që ka ndodhë gjatë pak para miraxhit, është edhe vdekja e Khatijës bintul Huwailid, Hatijës radiallahu anha, gruën të cilën e ka pas për nga mërës e slam, gruën e parë, dhe e dim se këtë e ka pas krat të fort shumë për nga mërës e slam. Bile edhe në start të vahjet, apo në fillim të vahjet, kër i ka orë për nga mërës e slam, i dërguri Allah së slam është trishtu, sëpse njeri u frigohet, i ka pas me lekon Gjibrilin a.s. Edhe e dim rastin se si është, me përshqyqoni, kur njeri ju e ka gruën e mirë, është një knaci e madhe në sipërfaqen e tokës, sepse për nga mërë se sëmë për thanë, jetë e kësaj botë është knaci dhe knaci e me e madhe sa është të kesh gruën e devotshme. Si dhe qofë? Pasi që vdiqe dhe Hatijja, sikur për nga mërë se sëmë met pa një përkrahjet të cilën e kishte, për këtyre dive, për mingjes dhe për gruas së tij. Për t'ju shtuar edhe më shumë sprova për pejgamberin e selam, ndodhi edhe diçka tjetër. Në Mekë u mundu për pejgamberin e selam, mirë po e vërejti se nuk shkon me Mekelit. Nuk dëshiren të pranojnë islam. Atër u largu pak larg për Mekës në qytet të vogël, Taifit, edhe unisë për në Taif, duke me ndohë se
ndoshtë avalla ato do të pranën islam. Dhe kur nisët për në Taif, i do të krejt diçka e kundur ta. Banorët e Taif i dalin edhe i nxjerrin fëmijët e tyre, edhe njerëzit e çmendur, si me thonë, ose njerëzit e marë, edhe e gjujnë për nga meri sallallahu alaihi wasallam me gurës. Pas kësaj, nuk e pranën thirrjen e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, bile edhe e gjakosin të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam. Andaj thirrja dhe davetja në islam do të kesh që ndryshmëri të madhe. Çdo kush që ka marrë punën e pejgamberit, ta di se do të sulmohet. Qoftë me fjalë, qoftë dhe njëherë edhe fizikisht, edhe në sprovat të shumëta. Për këtë arsye, rruga për në xhenet nuk është e shtruar me lule. Rruga për në xhenet, për ka devëshmëria, si ka thënë Ebu Hurejra dhe Allahu, devëshmëria është sikur një njeri i cili dëshiron të kaloj rrugën, mirë për rruga është komplet me fera. Shumë duhet të jesh i kujdesshëm drejtatarisht tek qëllimi jonë. Kështu është rruga edhe në çështjen e islam. Bisedojmë për ata të cilët dëshirojnë edhe kanë ambicjet të larta, dëshirojnë më të vërtet të fitojnë xhenetin e Allahut subhanahu wa taala dhe janë të bindur në premtimin të cilën ka dhënë Allahu subhanahu wa taala. Andaj këtu pritet në Taif pejgamberi sallallahu alajhi wasallam shumë ashpër nga banorët e Taifit edhe kthehet ashtu i mërzitur në Mekke, nuk shkon një kohë e shkurt, ndodh rasti apo mrekullia e Isras dhe Miraç. Këtu ka edhe një çështje tjetër që ka më ndyrë që është mirë të ndalemi, është se kur vallë ka ndodh Israel dhe Miraçi. Në qoftë se vërejni, tek ne në përgjithësi, është e caktuar më së është nata 27. Sot jemi 26, me të kishti vjen nesër. Mirë po, nuk ka dë një argument të sakt që ka ceket në historikun e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam se kjo ka ndodhur me 27 Recep. Pa jetë që është me e keqja, është se kur nuk ka njerëz të cilët të shpjegojnë sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, më njëherë dalin bidatet apo rrisit në fe. Dhe këto rrisit, kur dalin shumë lehtë dhe largohen shumë rrandë. Dhe në qëfë se mundohësh dhe kujtë jasëqarësh pak, ti të regujsh se nuk dihet saktësisht se kur është nata e Miraçit, e kje shumë vështirë, sepse e shef shumicën, se shumica bile edhe festojnë apo e kremtojnë një gjotë të tijë. Islami nuk është kundra festimit, mirë po të apesh një fest, të nxjerrësh diçka në islam që ka nuk ka lidhje me islamin, kjo është e ndaluar, sepse pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thënë, men ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu, fa huwa radd. Kush shpik në fen ton diçka e cila nuk është prej saj, nuk është prej islamit, s'ka bazë në islam, ajo i kthehet atij. Plus, kësaj pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thënë në hadithin e Aishës radhiyallahu anha, men amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa radd. Dhe kush e bën një punë e cila nuk është e jona, s'ka bazë në islam, kjo i kthehet atij cili e bën atë punë. Edhe në qofë se e bën, nuk i e shpërblim. Andaj, preksaj në kuptim se muslimanit duhet të lexoje edhe të mundohet të kuptohet në islamin me lexim, me dëgjim, e kështu më ra. Sot, elhamdulillah, është bërë shumë lehë njëriju për të marë informata, vetëm se a ke vëndet dhe a ke dëshirë të mësëshë. Po ashtu, gjatë saj nate, e bëjnë specifik disa për njerëzve, duke falë namaze të veçanta, apo duke bo dhikre të veçanta të cilët nuk kanë bazë në islam. Nuk transmitohet diçka e sakt për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, bile më ke se të keqës që ka shkon, është se jo që ka përdorin hadithet të dopta,
Po shpesh përdorin hadithe edhe të shpikta. Hadithe të cilët janë nxjerrë për ta prish islam. Ka pas asnjë njerëz pas vdekjes së pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, çka kanë shpikur hadithe, kanë thonë se ka thonë pejgamberi alajhi wasallam, në realitet nuk e ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Për këtyre haditheve të shpikta, njeriu duhet të kese kujdes. Sepse në qëfë që e pranën një pjesë, pranën shumë gënjeshtër e tjera. Andaj, ka shumë gjërat të shpikta, apo dhe njerë hasim për fat të keqe thëmë, edhe në përhutbe, në shumë u gjallarë që ka nuk javnin veshin hadithin të cilin e lexon. Mirpo reziku është shumë i madhë, me konë që ka themi hadithin është daif, ulemarë kanë thanë edhe në qëfë është i dobet, nuk lejohet të tregojsh. Vetëm në disa raste ku nuk është shumë i dobët. Mirëpo kur është moldu i shpikën, asësi nuk të lërohet të tregohet. Prandaj, është mirë edhe gjematit të disohen, shka dë njëherë t'ju bjerë në ndërment edhe hoxalarëve dhe të mos i qekin këta hadithën, sepse këta janë reziku i math nga shkaku i tyre. Sepse ka gjona në tërë të cilën dhe njëherë flasin edhe shumë keqë për cilësitë Allahut subhanahu wa taala apo për fenë Allahut Dhul Gjelal. Kjo sa i përket historikut se kur ka ndodhë Israja dhe Miraxhi. Çka në realitet i ka ndodhë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam gjatë Israës dhe Miraxhi. Pikë së pari, udhëtimi ka qenë natën pra prej Mekës në Kuts. Para se të udhëton pejgamberi sallallahu alaihi wasallam prej Mekës në Kuts, i ka ardhur Xhibrili alaihi wasallam dhe i ka pastruar zemrën e tij. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka pastruar zemrën e tij edhe diçka tjetër se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i është pastruar zemra e tij kur ka qenë edhe në moshën 5 vjeçare. Mirë pas sikur kjo në jep të kuptim se Allah s.w.t. dëshiron t'i ambush zemrën Muhammedit sallallahu alaihi wasallam për plot me urtësi. Pasi që ja qanë zemrën pejgamberit sallallahu Gjibrili, ja pastron me ujtë të zemzemin edhe i mbushët gjokësi pejgamberit sallallahu me urtësi të dërgorit tonë sallallahu alaihi wasallam. Pas kësaj, pejgamberi s.a.s. tregon, hadithin të cilën transmeton Imam Muslimi në sahihun e ti, nga Enes ibn Malik radiallahu anhu, thot atër më erth një kafsh e cila quhet Burak. E keni dëgju shumica për jush. Kur flasim që tash në qështje të gajbit, qështje të cilët nuk duken, janë të fsheta. Këto logjika e njeriut nuk i kupton, mirë po, besimtari i devotshëm i ngel vetëm se ti beson atë të cilën ka thënë Allahu dhe ka thënë i dërguari i tij sallallahu alaihi wasallam. Buraki, shpjegimi i kësaj është një kafshë e cila është më vogël se kali dhe pak më e madhe se gomari. Hapin e parë të cilën e bën kjo kafshë është aty ku shet sinin. Dhe pejgamberi s.a.s. udhëtimin prej në Mekke, në Palestinë, ka bërë me Burak. Ato që ka i dëgjim shpesh të cekën e për me vluda se ka qajt Burak u vidi qka, këta nuk janë të vërteta, pa nuk ka hadithe autentike në lidhje me këta. Pas kësaj, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam mbrin me Burakin në Betul Maqdis në Jerusalem apo në Palestinë e Sodit, kur ne lutim Allahun subhanahu wa taala, Allahu dhul jalal ta çliron këtë vend prej jehudive të cilët e kanë uzurpuar një tokë të shenjtë. Problemi i kësaj është se muslimanët nuk janë bashk dhe janë shumë të përçarë dhe për drejtësi nuk bashkohen, ata nuk mund vijë deri tek çlirimi i këtij vendit, por ne lutim Allahun subhanahu wa taala sa më shpejt Allahu dhul jalal ta çliron këtë vend nga okupatori jehudi dhe të na mundson Allahu subhanahu wa taala
faljen e namazit në këtë vend, sepse mos haronin, du të adim të gjithë se është një vend ku muslimanit i lejohet udhëtimit me udhëtim për të vizituar xhamin. Në qoftë se nisësh për të vizituar një xhamin, nuk e kesh problemin si që kesh problemin të këta tre xhami. Pejgamberi s.a.s. ka thënë, la të shetë do rrihal, bile dhe gandalu, nuk mjërët udhëtim për posë se në vizitën e tre xhamive. Mesgjidi Haram, xhamia e Qabës, Mesgjidi Hadha, xhamia ime, xhamia pejgamberi s.a.s. dhe Mesgjidi Aksa dhe xhamia e Aksas. Më para, agjilert, kur kanë shku në haqë, pikë se pari e kanë vizitu me një rrugë, si më thënë, e kanë vizitu me Zidu Laksan dhe pas te kanë shku për në Mekke dhe në Medine. Pra, ta dim të gjithë se ki vend është në të cilën pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka shku prej në Mekkes në Mesgjidul Aksa dhe këtu i ka falë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam dy rekat namaz në Mesgjidul Aksa. Kjo, me këtë përfundon edhe, si me thonë, dhe ridiku historiku i Isras. Udhëtimi i natës i pejgamberit së sëram prej në Mekke, në Kutsi Sherif, llogaritet si Isra. Pas kësaj, pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem, thët me erth Gjibrili dhe me afroj di gota. Disa transmitime në tre. Një gotë me qumsht, një gotë me mjaltë dhe një gotë me alkohol. Edhe pejgamberi së sëram, qka zgjodhi e zgjodhi? Gotën me qumshtë. Gjibrili i tha, u ditë, u zove në rrugën e drejtë, dhe nuk e mora atë cilat të hompë. Ajo cilat të hompë është alkoholi. Pas kësaj, pejgamberi së sëram, thëtë atër mu hapën shkallët. Bashkë në shëqërin me Gjibrilin e Isra, me Melekun, më të madhë të cilin e ka kryu Allah s.w.t. u nisë pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem për çka për në Miraç. Dhe gjatë në gjitjes e pejgamberi sallallahu në përqjellin e dunjas dhe të ahiretit, takoj pejgamberi sallallahu shumicën e pejgamberve. Herë në katën e parë e parë, Ademin a.s. Babën në gjithë pejgamberve. Qëtash këtu, dikush mund të hinje edhe të mendoje se si i ndodhe pejgamberit sallallahu alaihi wasallam kjo. A i ka ndodhë vetëm me trup, apo vetëm me shpirt. Apo si që themi në andër. Ajo që ka janë të pajtimin të gjithë shumica e ulemave të selefit, pra ulem prejnë në kohën e mas pejgamberit së sëlem edhe shumica e djetarëve të cilët të kanë gjekë rrugën e të selefit, janë të mendimit se kjo i ka ndodhë pejgamberit së sëlem me trup dhe me shpirt. Nuk i ka ndodhë në andër. Edhe argument se kjo i ka ndodhë pejgamberit së sëlem me trup është atë cilën e kanë mohu Kureshitët. Sepse Kureshit e kanë mohu mushrikët e Mekkës shumë ashtë për pejgamberin së sëlem kërë u ka thanë se në një pjesë të natës ku shku në Kutës. Mirë, në qëfë se njëri u thotë se në ndër ishëm Mekke ose ishëm në Australike, nuk është të qëdiqme, pëse dorë që ka njëri u në ndër fluturan edhe në ndër nuk ka edhe, më katë nuk ka edhe gjuna si pas shëriatë. Andaj, ta kemi tjartë se ajo që ka ndodhe pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem në Miraç, i ndodhe të dërguarit të Allahut sallallahu aleyhi ve sellem me shpirt dhe me trup. Pastaj,
në qiellin e ditë e takoj pejgamberin sallallahu alaihi wasallam Jahjan dhe Isa alaihi salam, i cili do të zbret në tokë, siç ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, jush e ka njezil o Isa ibn Marjam, pritet të zbres Isa i viri i Marjemës, dhe jektu lë khinzir i vret derat, u eksiru salib, e then kryqin, u jeda u gjizjen, dhe nuk e pranon gjizjen, gjizja është një tatim të cilën e pagun, a i cili nuk është musliman në shtetin Islam. Në kohë në Isës a.s. ose dhe të pranësh Islamin, ose duhet të vritesh. Nuk ka opcion tjetër. Për këtë arsye, na tregon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se çka do ndodhe me Isën a.s. Edhe kur i tregojmë këta, pra stash, logika njerëzore, gajbi, të fshetën, nuk e kupton. Të në qështje që ka besim, qështu si që ne ka të regu pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem. Në qëllën e tret e takon Jusufin aleyhi sallam. Në qëllën e katër e takon Idrisin aleyhi sallam. Në të pestin e takon Harunin aleyhi sallam. Në të gjashtin e takon Musën aleyhi sallam. Dhe do të ndalemi këtu tek Musa aleyhi sallam, sepse ka një historik këtu, kur kthehet, pasi që hip pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në Miraç, dhe kur kthehet, Musa aleyhi sallam thot, a dha dhe një dhurat, Allah subhanahu wa taala, a dha diçka, i tregon Musës aleyhi sallam se mi ka dhënë 50 korna të namazit. Thot, shko dhe lute Allahun, sepse janë shumë, e kom provu, thot, me popullin tim, nuk do t'i kryin. Shkon pejgamberi sallallahu alajhi wasallam dhe lut Allahun dhul jalal, t'ja pakson Allah subhanahu wa taala dhe ja pakson Allah subhanahu wa taala. Pastaj kur kthehet tek Musa alajhi wasallam, prap Musa shkon i thot, shko thot lut Allahun dhul jalal ta pakson, derisa në fund bën 5 kona të namazit, prap Musa alajhi wasallam i thot shko dhe luta Allahun ti pakson thot se nuk do t'i falin. Dhe të vërtetën e ka thënë Musa a.s. Sot, këtë hedije namazin që ka e kanë musliman, edhe qëto 5 konat të namazit, shumica nuk i falin për fat të keqë. Mirë po, pejgamberi s.a.s. thëtë, më vjen turp, se ishëm shumë herë, duke e lutë Allah s.w.t. dhe ishte caktimi Allah të gjelar që ka të falen 5 konat të namazit, këta i kemi hedije, nga në Allahut subhanahu wa taala për këtë moment. Dhe në qiellin e 7 takohet me Ibrahimin alayhi salatu wassalam. Dhe diçka tjetër që nuk e potencuam është se në çdo qiell Jibril alayhi salam bashkë me pejgamberin alayhi salam duke hip në Miraç i binte të derës së qiellës edhe i thuashte Jibrilit kush është, edhe i theke se jam unë me Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, edhe në fillim një melek i thot po val a ka dal Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, edhe atër va kanë hap derën e qilës. Pra në katën e 7 të takon Ibrahimin alaihi wasallam, baba i gjithë njerëzimit. E qëtash ajo qëka është më interesante qëka e veqon Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem pre gjithë për nga mërë veqirë është se dheri këtu janë gjithë për nga mërë. Pastaj vazhde për nga mërë së sëllem dheri në Sidretul Muntaha, stacioni i fundit kur rinë edhe Meleku Gjibril, Meleku më i ndershëm të ka Allahu subhanahu wa taala. Edhe këtu në këtë vend të Sidretul Muntaha, Gjibrili a.s. kur pejgamberi s.a.s. mendoj se qëtash do të urthishte prap Gjibrili a.s. Në këtë moment të pas Gjibrili a.s. njëtë ashtu si që ka pa në fillim kër i ka ardhë vahi në formën të cilën e ka kryu Allahu subhanahu wa ta'ala. Dhe dheri këtu ishte lejuar për Gjibrili a.s.
ta shëqëron Muhammedin s.a.s. Pas kësaj, pejgamberi s.a.s. unë gjitë për më lartë tek Allahu subhanahu wa ta'ala. Kjo e bënë këtë pejgamber më të lartë se gjithë pejgamber që tjerë. Çdo pejgamber i ka të veçoritë veta, mirë po i dërguari sallallahu alaihi wasallam dallohet prej krejt pejgamberëve të tjerë, sepse hipi shumë lart dhe u takua edhe me Allahun subhanahu wa taala. Dhe këtu i flet edhe Allahu subhanahu wa taala, dhe këtu ka një çështje tjetër se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka pa Allahu subhanahu wa taala, mirë po, edhe kur e kam pyetur se si ka pa vetëm dritë. Edhe kjo është një polemikë e madhe tek El Suneti, ka dy mendime se valla e ka pa pejgamberin e Islam. Mirë po, mendimi më i saktë është se vetëm se ka pa dritë pejgamberin e Islam, ajo që do të shifet Allahu dhul xhelal, qartazi është në ditën kur do të hyjmë në xhenet, dhe do ta shohim vetëm se musliman. Pejgamberi s.a.s. një ditë duke ndetë me shokët e ti, me sahabët, dhe e pa më thëtë hanën 14 që kërbohën të hanën të latës. I tha sahabëve, a shtini me njënë qëtërin për të pa hanën 14 që? A të thënë, jo, i dërgojë Allah. Se tukët në qërë nuk ka nevojë që ti është. Mirë po kur ka dëni manifestim ose dëni tribun, diçka, dikush që kanë shtinë jo, njërëzit mundohën të jenë ati se ma para. Ta shofin se qka do të ndohën. Mirë po, kërë është diçka që ka shifet, nuk ka nevoj të shtihë njërë. Kështu, thotë për nga mërës e sërëm, do të shifë një Allahun dhe gjelarë si që shifë një hanën 14. Jo në formën e hanës 14, mirë po, do të shifë një qartë njëtë si që shifë një hanën 14. Pas kësaj, Israës dhe Mirajit, ishte koha që ka pejgamberi s.a.s. prap të kthehet, dhe kjo ishte një dhënje gërret pejgamberi s.a.s. apo një stimulim i madh, një motivim i madh që të vazhdon në davetin e tij të cilën e kishte marrë për sipër Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Dhe tash kthehet në Mekke. Këtu vërehet vendosmëria e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Më njëherë i ka të regu një rëbreshës edhe i ka thanë se dje ishëm në Kuts, në Palestinë, apo Sham në atë kohë. Edhe kjo që ka i thëtë, thëtë më zva të regu, thëtë këtë qërë, se të tjese problem. E takon edhe e Bugjeli, pejgamberi s.a.s., familje nga pas pejgamberi s.a.s., ka pas emrin Umar, mirë po Ebu Gjehel i thuhet baba i Gjehlit, baba i ignorancës. Për këtë arsye i ka marrë emrin Ebu Gjehel, se ka qenë shumë i keqshëm. E shef pejgamberi s.a.s. pak si të mërzitur edhe thotë çka ka tre. Edhe pejgamberi s.a.s. nuk heziton edhe më njerë i tërgon, të gjithë atë ishëm në Kuts. Dhe qëtash gjithë diçka që ka të luje me këtë edhe të binde popullin se, e ja që ka fletë ki. Sepse në atë kohë u deshke një mujtë që kësh në Kuts, me deve, dhe një mujtë kthehesh, në më thonë një mujtë që kësh edhe të vishnë. A pejgamberi s.a.s. si pas këti pretendon se brenda natës e ka bo një udhëtim të tillë. Që ka i thotë pejgamberi s.a.s. ka dëshiru të sprovon pejgamberi s.a.s. dhe të poshtërson për para tjerëve. Që ka i thotë? Që të fjallë, thotë, o Muhammed, thotë, a ke mundësi, thotë, mledhë në thëtë para njerëzve dhe t'i thush. Qëka dëshiron me këtë? Dëshiron të nëzjerë e pejgamberin së sëlam, si pas ti, si dërgurë e Allah së sëlam, është njëri që ka fletë pi hamendjes. Allah së më në tala thëtë, ma këdhe bel abdu ma ra, nuk ka gënjë të robi atë të cilën e ka pa. Që e ka pa në miraqë. E pastron vetë Allah së më në tala. Dhe del pejgamberi s.a.s. dhe dhe ju të regojt njerëzve. Se kam qenë në Kuts.
Njëri prej tyre i drejtohet pejgamberit sa më thotë, nëse më vërtet ke qenë, atë na tregu thotë si ishte ajo xhamia. Edhe pejgamberi sa më thotë në dy raste kum qenë thotë shumë ngushtë, një në luftën e Uhudit dhe një prej tyre është edhe ky rast. Sepse misioni pejgamberit sa më ka qenë diçka tjetër. Nuk është marë me shqimin e gjamiës se si është. Atër, thot, Allah s.a. më nxjeri për para. Nësë gjithë laksa, edhe va kam të regu, thot, vend për vendi dhe cep për cepi, qosh për qoshi. Sa që edhe ata të cilët kishin qenë u quditën. Pas të thot, më kujtu, thot, të shku, thot, rrugës e pash edhe karavanin e Mekkës, filani, filani që ka janë nisë. Dhe ka të regu me emë. Mirë për prapë, më shrikët, e nuk besi. Pësa Allah s.w. ka thonë, inë e ledhine ke feru, ata të cilët besuan, në qëfë se u zbresim atin e liber, edhe e prekin, zbresim me lek, një ka një, i shofin, qohën edhe të vdekmi, të folin, a i që ka bëhane nuk besan. Si që pejgamberi së sram i ka bindë argumente. Kjo është. Edhe ve ka të regu, prapë nuk e kanë besu pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem. Si që se si dhe qka ka ndodhë me njerëzit e devotshëm, ndërsa tek munafikët e ata diftyrshit, ata me njëherë kanë fillu dhe kanë dishu në këtë apo, si kur ta zvoglojnë punën, e pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem. Shkojnë edhe i drejtojnë e Bubekrit, radiallahu anhu, për këtë arsye nuk është rastësishme qka pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem i ka tregu se njeriu maj mirë mas pejgamberit aleyhi ve sellem edhe pejgamberve tjerë është e Bubekrit, radiallahu anhu. Edhe se ne kam rinjë kërkush prej sahabëve këtë njeri. Mirë po është diçka që ka i ka pas në zemrën e ti. Shkune dhe i tha në Bubekri të radiallahu anhu, kisho ku jëtë të cilin e besysh. Muhammed i pretendantët se ka shku thët në Kuc. Të ta e ka thane këtë fjarë, atë i thimë po. Në qëfë se të ta e ka thane, thët unë i besoj ati. Unë thët i besoj për diçka, që ka fletë se e merë prej Allah të shumën e tëra, e të mos i besoj për një qështje të vogël. Edhe prej këti rastit, Ebu Bekri radiallahu anhu është quajtur Siddiq. Siddiq nuk do në thosë se i sinqertë, po do në thosë se të bashkosh drejtësinë me sinqeritetin. Kjo është Siddiq kur ceket në aspektin e shëriatit. Sepse, në gjuhën shqipe nuk ka dhe një termë për shtatëshëm që ka mund t'i vje kësa, ose është gjuha pak është e mëngët, si me thanë, se nuk është tepër e përpunume. Andaj, këtu e mori nëfkën e Bubekri radiallahu anhu e Siddiq, e zdo herë përmendet e Bubekri e Siddiq radiallahu anhu. Stash, disa mësimet të cilët nxiren nga Israja dhe Miraxhi. E para është se Islami është fej e fitrës, e natyrshmëris, asaj e cila është e mirë. Ku vërehet kjo? Vërehet tek rasti ku pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem për këtë umet që ka zgjodhi, e zgjodhi qumshtin. Edhe kër e ka pi qumshtin, ka thënë, o Allah, na jep bereqet në të. Edhe dihet se një prej ushqimeve më të mira, që ka qenë edhe dhe tjesë është, qumshti. Edhe nuk e zgjodhi alkoholin për të cilën pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem tha se është qelësi i punëve të këqija. Qelësi i punëve të fliqta. Në vitin 1970 i kanë bërë një analizë apo një kontrol të njerëzve të cilët pinë. Vetëm atë vjetë ka pas me mija sudare, aksidente, dhe 16.000 të vranë.
Për një vit, pra, në Amerikë, si që njëse, që ka ka ndonë. Kjo është vërtëci të cilën e ka të regu pejgamberi s.a.s. dhe kjo është e realitet të cilën e ka ndalu pejgamberi s.a.s. të bëhet një gjë e tillë, edhe për çështjen e alkoholit që ka e prish natyrshmërinë e njeriu, është edhe rasti i Uthmanit radiallahu anhu, që ka të tregon për një njeri i devotshëm, një rast, ka ardhë një grua të kip njeriu i devotshëm, edhe i thot, a mundesh të vish me mu, thot, dëshmojsh për një çështje timen. Edhe kisi njëri i mirë, vazhdo niset të ndihmoj kësaj gruaj. Mirë po, gjatë rrugës, kur murëm thot him të kaj vendi që ka të dëshirohet, është dashur ki të dëshmon, thot, kjo gruja, thot, him e një derë dhe i mbyllë komplet gjdo derë të cilin në him. Edhe, thot, më në fund, më afroj, thot, të një fmi, të një alkohol, një gotë alkohol, dhe më tha se nuk është çështja që të kam thirë ti për çështje të dëshmisë. I kje tre opcione, ose të bëjsh zina me mu, ose të pish alkohol, ose të vrasish këtë fëmijë. Në këtë rast, ki njeri i devotshëm, sikur më të lehtë e pa alkoholin se të vrasë fëmijën, apo të bëjë zina. Mirë po, pi një gotë alkohol, piju edhe ma shumë, e vraf fëmijën, edhe bëni zina. E shifni se, ku të shumë alkoholi. Andaj, shefin përgjësi kafiqet edhe diskotekat që ka ka alkohol, në përgjësi që ati është shejtani. Shere që ati fillon, edhe për këtë arsye, kur ndodhin vrasje dhe probleme në për qytetin tonë, ndodhin në qëta vende, qëti vende ku ka shejtana, është i mbushët me shejtana. Për diskoteka, apo në për kafiqa, që ka përdorët droga, alkoholi, ati kret janë ma rrend zina e kështu me ratë. Për këtë arsje, islami është fejë në të shmëris e gjërave të pastra dhe për njëmërës islami zgjodi atë të cilën është e pastra. Gjithashtu këtu vërreje, mësim për israf, është edhe trimëria e për njëmërit sallallahu alaihi wasallam. Nuk i ka ardhur tur për njëmërit sallallahu të tregon atë të cilën e ka pa. Edhe muslimani që është musliman, nuk duhet t'i vjetë turp të regohet që është musliman. Nuk duhet t'i vjetë turp të falë namazin, në qëfë se i bje të falë dikundin në rukë, apo në pomë e kështu me ra. Allahu dhul gjelal neve si umet në ka thamë, vëla të hinu, vëla të hzenu, vëla të mëllala në inë këntu mu'minin. Asë më su mërzitni, asë më su brengosni, ju jeni matë lartët, me një kush në qëfë se jeni besimtarë. Në kështë turp njëriu të tregon vetën sa është musliman. Tek ne ka shumë komplekse tek njerëzit të vjenë turp flasin për islamin, ose i vjenë mare tregohet se është